Ik, nëse zemra jote nuk rreh më për mu. Ik, nëse prania ime të është bërë barrë. Mos rri vetëm nga mëshira, mos më jep më premtime që nuk i ndjen. Ik, nëse ke harruar si më doje, nëse fjalët tona nuk kanë më kuptim, nëse përqafimi nuk të ngroh më dhe emri nuk të sjell më asnjë emocion. Ik, por mos e mbyll derën me urrejtje, mos i kthe shpinën gjithë asaj që kemi qenë. Kemi pasur ditë të bukura, kemi qeshur, kemi ëndërruar, kemi bërë plane si kur bota ishte vetëm e jona. Mbaj mend netët kur flisnim deri vonë, kur një "të dua" mjaftonte për të harruar çdo dhimbje. Mbaj mend duart tona të lidhura, hapa që i hidhnim në të njëjtën rrugë dhe sytë e tu që më bënin të besoja se kjo dashuri nuk do të mbaronte kurrë. Por sot gjithçka duket ndryshe, je pranë meje, por të ndjej larg. Më flet, por fjalët tua nuk më prekin më. Më sheh, por sikur nuk më njeh dhe unë lodhem çdo ditë duke kërkuar tek ti atë person që dikur më donte. Ik, nëse ke gjetur një tjetër rrugë, edhe pse do të më dhem ta pranoj, nuk dua të të mbaj me zor. Dashuria nuk është burg dhe zemra nuk mund të urdhërohet të qëndroj. Unë të desha me gjithë shpirt, të desha edhe në ditët kur nuk ishe mirë, edhe kur më lëndove, edhe kur heshtja jote më vriste më shumë se fjalët, të gjeta gjithmonë një arsye për të të falë, sepse besoja se dashuria jonë ishte më e madhe se çdo gabim. Por ndoshta gabova, ndoshta disa njerëz vinë në jetën tonë jo për të qëndruar për gjithmonë, por për të na mësuar se si të duam, si të vuajmë dhe si të mësojmë të largohemi kur nuk na duan më. Ik, por para se të largohesh, më shiko edhe një herë në sy. Mos më thuaj asgjë, vetëm më shiko, dua të kuptoj nga sytë e tu nëse ka mbetur qoftë edhe një grimë dashurie, apo gjithçka mes nesh ka marrë fund. Nëse do të ikësh, unë nuk do të të ndjek, nuk do të të lutem të kthesh, nuk do të të shkruaj çdo natë duke të pyetur pse më le. Do të më dhemb, do të qaj në heshtje, do të kem net kur do të më mungosh aq shumë sa do të doja të kthehesha pas në kohë. Por do të mësoj të jetoj pa ty, do të mësoj të zgjohem në mëngjes pa pritur mesazhin tënd. Do të mësoj të kaloj në vendet ku kemi qenë bashk pa kërkuar hijen tënde. Do të mësoj të dëgjoj këngët tona pa i fikur nga dhimbja. Dhe një ditë, ndoshta, do të mund të flas për ty pa më dridhur zëri. Ndoshta një ditë do të kuptosh çfarë humbe kur ike. Ndoshta do të kujtosh dike që të deshi pa kushte, që të qëndroj pran kur të gjithë të tjerët u largumba, që të fali edhe atë që nuk duhej falur. Dhe ndoshta atëherë do të të marrë malli, por nëse atë ditë troket në derën time, ndoshta do të jesh një tjetër njeri, një njeri që ka mësuar të mos kërkoj dashuri me lutje, një njeri që ka mësuar se kush të do vërtet nuk të lë të ndihesh i pa vlerë. Prandaj ik nëse duhet të ikësh, merr me vete kujtimet, merr me vete fotografit, merr me vete çdo fjalë që më ke thënë, por lër pas diçka të vogël, një kujtim të mirë për atë që ishim, sepse unë, edhe pse do të më dhem, nuk dua ta urrej atë që dikur e desha aq shumë. Ik. Nëse një ditë do të të marrë malli, kujtoje njeriun që të priti, që të kuptoj, që të fali, që të deshi edhe atëherë kur ti nuk dije më si ta doje. Kujtoje zemrën që rrith për ty, por mos u kthe vetëm sepse u ndjeve vetëm. Mos u kthe vetëm sepse askush tjetër nuk të deshi si unë. Kthe u vetëm.